duket sigurisht një nga ato rastet klasik që Rama në qeveri se thot, ku kam kundërshtar të tillë, ç'më duhen aleatët. Pyetja që bëti ju pak më parë ishte thelbësore, mos po duket sikur ju po e ndihmoni dhe atë diktaturën për cilën flisni. Mua më ngjan se po. E bojkoti dhe vetëpërjashtimi që Partia Demokratike po bën tashmë prej muajsh, përveç se nuk ka sjell asnjë gjë të re, nuk ka penguar absolutisht asnjë gjë në agendën e qeverisë, përkundrazi e ka bërë atë më të lehtë. Kishte një bojkot total në 2019-ën që u parashkë, që u përkthye dhe u pagua me një faturë tjetër që ishin zgjedhjet e 2021-shit. Vullosën rezultatin e 2021-shit. Edhe në këtë mënyrë, bojkoti i pjesëshëm dhe vetëpërjashtimi sërisht i shkojnë për udh Edi Ramës, i cili është i fundit njëri i interesuar. Ligjet që propozon qeveria e tij, vendimet që propozon qeveria e tij, të kalojnë në atë mënyrë si kalojnë në parlament, pa oponencën e opozitës dhe mbi të gjitha larg vëmendjes së publikut. Ti po flet sikur Edi Rama ka pyetur vazhdimisht opozitën se si t'ia bëj edhe me ligjet edhe me programet ekonomike dhe me iniciativat e veta. Ai e ka zakon ta bëj këtë në mënyrë sistematike. Po nëse është kështu si është një Edi Rama i cili nuk ka asnjë opozitë për t'u përgjigjur, asnjë përgjigj për t'i dhënë asnjë llogari. Një opozit që nuk e dëgjon as të kontestoj. Efekti i aksionit ton ishte 20 shkurti. Aksioni ynë ka sjell atë rezultat. Njerëzit kanë kuptuar që ka opozitë, opozita ka reaguar drejt dhe ata e mbështesin. Sot s'pau aq ishte data 20, protesta ishte një solidaritet për ju, pra, dhe me ju, por u harrua, çfarë ka një frym, të ju keni një detyrë dhe një duan një alternativë. Të cilët ju nuk e përfaqësoni, sepse mohojnë qeverisjen, por nuk ju pohojnë juve. Një minut me një minut. Ata dolën për të na mbështetur ne. Jo se mohojnë qeverin dhe nuk na mbështesin ne. Ata mohojnë qeverin dhe na mbështesin ne. Sepse brenda pak muajsh. Do të tregoj 20 shkurti. Do të thotë nëse ju vazhdoni me të njëjtën formulë, besoni se në një protestë të dy do keni prapë të njëjtin solidaritet? Po dhe sigurt. Po pastaj. Patjetër. Që do të jetë pjesëmarrja edhe më e madhe. Mbi bazën e këtyre, shiko, edhe ne bëjmë analizat dhe përcaktojmë